Meda. Po kur gjom njës beloja, e tim fu u ka dënjaja, ka lezet kër në njërohet, ka lezet kur dashurohet, bu që kip, hajt, hajt, moj dashni, bu që kip, ti e si magji, je si djeli, je si hoda, si kur ti nuk bon më noga, me ty zemrën të ka plot, o të rujti ma vizat, sy një kec, mos na poft, kur beloja mos na zoft, se dasht nja kritiko, kur s'ka hile ka se vdo. Mos me largo, Leta shkoj, Leta 5. Kuku pa zhjallë e ke ndryshë, zhjallë. Nëse fjallët s'kam kuptim, ma e mirë është heshtja, nëse loti është i rëm, njësoj është e buzqeshja, nëse fati asë një herë, nuk në ndanë asë në bashkon, thot dhe për gjithmon, ka diqka që nuk në lon. Mirë, do të përmeni këntorë, vishë mëse re. Tuna! Jo, për zi... Mirë, shkoj me shpat kasopin. Shpat kasopin? Po. E ka da? Jo. Vishë të thajo pak, thaj hesh, qëtu, në bel. Unë me mendoj, bashkë të tojë, ma në me shpirtin ti. Jo jetëre, jo dashuri, sot kalon kjo beqari, ti dhe valen e lulljari me. E ke pos, e të shëndesi pa tjetër, e ke pos në duet e me ismet bëgjetin. Mirë se mi janë në vla. Nuk ka lullën bo, ty bërdi dhuru, e bërë të drekua. Mëram dhe bosh në ndër, ti më përgjafoje, dhe në një një. A kemi haru Armendin? Armendin Gjepazicin? Armendin? Nëna të ka thënë, të ka thënë, të ka thënë, djali të gabuar, si vrinja kevën, shoqet kanë tregu, kanë tregu, kanë tregu, jam djali hasret, i vështirësh me mu, su besove mori vashu, për vetëm nasht, nasht. Kojmë pas garëshit, a kemi haru t'i kanë mo? Ko blët që kemi haru, të imitoj blët, po zikë.